Ndeshjet kualifikuese të kuqezinve dhe dardanve do transmetohen ekskluzivisht në digital. Për të folur për shortin e dy ekipeve shqiptare, do të lidhemi tani me gazetarin e Supersportit, Rinald Bregasi. Të përshëndesim Rinald, çfarë pritet nga përballjet e dy skuadrave? Përshëndetje. Atëherë, çfarë pritet? Pritet shumë emocion dhe spektakël që do ta gjejnë teleshikuesit abonentët shqiptar vetëm në digital, që do të transmetoj çdo moment të këtij misioni të kuqezinjve dhe dardanëve. Megjithatë, për sa i përket shortit, duhet të thënë që është një short i favorshëm, si për Shqipërinë ashtu edhe për Kosovën. Për Shqipërinë, në fakt, mjafton kujtojmë që në vazhdim e parë janë eliminuar kundërshtarë si Holanda, Italia apo Franca dhe Anglia nga vazhdimi i dytë. Megjithatë, ky është një komponent shorti. Megjithatë, ajo që ka rëndësi është fusha, dhe sepse është si një provim në të cilin nëse nuk je i përgatitur, atëherë edhe po ishte i vështirësisë maksimale, nuk del dot i pari klasës. Pra do të vendosi shumë fusha dhe forma se si do të shkojë Shqipëria në këtë fushatë, që sikurse e përmendi edhe kolegja në kronik, starton në marsin e vitit të ardhshëm dhe mbaron në nëntor. Megjithatë, janë të gjitha mundësitë, duke patur parasysh Poloninë dhe Çekin, kundërshtar me cilët ne jemi përballur në vitet e kaluara. Me Poloninë përfunduam pavarësisht se na mundi të dyja ndeshjet në grupin e eliminatorëve të Katar 2022, përfunduam vetëm 2 pikë pas tyre. Pra, edhe pse trajneri Edi Reja thotë do të sulmojmë Çekin për vendin e dytë, mendoj se Shqipëria në një formë të mirë, me një skuadër kompakte, ka mundësinë dhe kapacitetin për të sulmuar edhe Poloninë. Megjithatë, duhet bërë kujdes edhe nga ato që konsiderojnë kundërshtar të vazhdove më poshtë se Shqipëria, që ishte në vazhdon e tretë, si Ishujt Faroe dhe Moldavia, pasi janë skuadra që, sidomos Ishujt Faroe, janë një skuadër që ka një futboll në rritje, edhe pse i vendi vogël, dhe nuk është se 6 pikët me to mund të merren të garantuara, do duhet derdhur djers në fush. Pra është një short që e favorizon Shqipërinë, por në varësi të asaj se si do të jenë kuqezinë, mund të ofrojë gjithçka, mund të ofrojë dhe triumfin e madh për sritjen e një suksesi të jashtëzakonshëm si ai që bën me Francë 2016, por mund të ofrojnë në varësi të paraqitjeve edhe surprizat hidhura nga Moldavia apo Ishujt Faroe, që padyshim edhe ato nisen me pretendime, pse jo në këtë fushat eliminatoresh. Për sa i përket Kosovës, ndryshe nga Shqipëria, me të cilin jemi një grup me 5 skuadra e 6 skuadra, pra Shqipëria ka në fakt më pak ditë impenjative, do të ketë 8 raunde ndeshjes dhe jo 10 si Kosova. Duhet të në Zvicra që nuk po i ndahet Kosovës, ndoshta dhe një tek e fatit për futbolistët e shumë të me origjinë nga Kosova që luajnë për Zvicrën dhe dyje që janë në nivelin e kombëtarës sa si Granit Xhaka dhe Xherdan Shaqiri. Pastaj Izraelit, në të cilin ne kishim në Nations League, një skuadër që Kosova besoi se mund ta sulmojë në varësi edhe të futbollit entuziast që luajnë, dhe Rumani, Bielorusi dhe Andorë. Unë besoj se Kosova ka shanset për të bërë mirë. Ato janë një skuadër që kanë një bagazh shumë të mirë teknik për sa i përket lojtarëve, kanë shumë entuziazëm si një skuadër e re dhe mund të bëjnë vërtet shumë mirë, sepse kanë edhe dëshirën dhe krenarin për të treguar se kush janë. Rinald, në fakt është një eveniment i rëndësishëm sportiv që do transmetohet ekskluzivisht në digital. Si e ka menduar digital bi transmetimin përveç ndeshjeve, apo edhe transmetimin me OTT? Atëre, në OTT njërë në ratë parë është që digital bësh në gjdo cep të planetit në mënyrën më të thjesht dhe më komode të mundshme. Njërisi e jashtëzakonshme, digital gjithmonë ka qenë me hapin e kohës, ma dje gjithmonë një hapë për para gjdo rivali. Pra është një mundësi që kushdo, edhe publiku në Amerikë, Kanada, Australi, Zelandë e Re, ku do qofshin, mund të ndjejë një kombëtare shqiptare me një abonim të thjesht e kanë në shtëpinë e tyre me OTT. Pastaj, për sa i përket cilësisë dhe profesionalizmit, digital, bashkëtu si dhe Top Channel janë gjithmonë në nivellet më të larta. Jo vetëm ndeshjet e kombëtare, si gjithmonë do të gjenin digital. Kujtojmë se si kombëtare shqiptare, ashtu dhe atë të Kosovës, deri në vitin 2028 janë kontratat e garantuara, por edhe shumë kohë, sepse digital bëmë kohët është platforma më e dashur e gjithë shqiptarve. E përveç tyre, analiza, emisionet, tëftuar, protagonist, lajmet 24 orë në 24. Pra, një buqet ndeshjesh e jashtëzakonshme, dhe kujtojmë këtu jo vetëm Shqipërinë dhe Kosovën, por edhe kombëtaret e mëdha të kontinentit. Nations League do të jetë gjithmonë digital, edhe për 5-6 vite të ardhshme, me kontratat në shkura, ashtu si kualifikueset e europianit. Pra, çdo gjë për sa i përket futbollit përfaqësueseve është në digital, ashtu si hajka e futbollit klubeve me Premier League-n, Bundesliga-n, La Liga-n, Ligon në Francë, ku janë yjet tashmë Messi, Neymar, edhe jo vetëm këto, çdo event në fakt sportiv që vërtet ja vlen e gjeni në digital, për megjithatë surprizat ende nuk kanë mbaruar.
Rinald Bregasit falenderojmë për këto informacione të drejtë për drejta.